Dhe kjo të regon një farë mënyre që shoqëria të e ka nevojë realisht për të reflektuar për këto lloj figurash. Fakt, një personaj shumë interesant në Serbi, një shkrimtar që unë e kam përkthyer në Shqip, Velikić thotë që serbët i vrasin zakonisht reformatorët e tyre. Dhe më duket se këtë fat pati edhe Gjingjic. Dhe nga në tjetër, mali me akuzaj që janë vendosur, për foljet e ndryshme, nga një anë tjetër të regojnë që këj personaj ishte në një kohë dhe në një vënd jo të mirë për të ardhmen e Serbisë. Me gjithatë, a i bëri gjënë e arzakonshme prej ati Milošević përfundoj në Hagë, a i hapi rrugën e bashkëpunimit të ish federatës me gjukatën e krimeve të luftës në Hagë, a i hapi udhën me strukturat europiane për njojnë e konventës së drejtave të njeriut dhe elementeve tjerë, dhe gjitha këto japin një tis shumë evropian, në mendimin tim.